Bordi i transparencës vendosi të rrisë çmimin e karburantëve në vend, sipas bordit të transparencës, 1 litër naftë do tregtohet me 208 lek për litër nga 199 lek, ndërsa benzina do të shitet me 189 lek për litër nga 177 që ishte më parë. Çmimi i gazit të lëngshëm nuk ka ndryshuar, duke u shitur me 71 lek për litër. Vendimi i bordit hyri në fuqi të martën në orën 18. Për të folur më shumë për këtë rritje të çmimeve, mua në studio është gazetari Neritan Gjergo. Neritan, mirë se erdhe. Përshëndetje. Kishim arruar që ekzistonte ky bordi. Kishte ca kohë pa mbledhur. Në fakt që nga data 20 dhjetor nuk ishte mbledhur për të ripar çmimet dhe u është mbledhur dje për të rritur çmimin e naftës dhe të benzinës me rreth 10 lek. Vendimi vjen. Ka pasur shumë komente nëse duhej ulur apo duhej rritur si paraqitet çmimit, çfarë? Po, ka pas koment edhe për faktin që nuk është mbledhur, duket se u ka munguar njerëzve, por edhe bursa e dukshme, bursa e Londrës dhe bursa amerikane kanë pasur luhatje të çmimeve që në fund të dhjetorit dhe në fillim të janarit është shoqëruar me rënje, ndërkohë që gjatë javës së fundit ka pas luhatje me rritje të çmimit të naftës edhe të benzinës. Pra, kur pati rënje nuk u mblodh bordi? Kur pati rritje u mblodh. Kjo është bursa e dukshme dhe bordi nuk vendos, nuk e ka formulën mbi këtë bursë që të gjithë shohin në faqen zyrtare, sepse formula që përcaktohen çmimin e lëndëve djegëse në vendin ton e sankcionuar dhe me ligj, por e sankcionuar edhe nga pas vendosjes së bordit të transparencës, bazohet në bursën plac të Mesdheut. E llogaritur kjo edhe me kursin e këmbimit valutor të dollarit edhe furnizimeve ose që bëjnë operatorët vendas. Dhe duke parë luhatjet e bursës plac të Mesdheut, prej datës 7 janar ka një rritje graduale të çmimit. Dhe kjo është reflektuar edhe në vendimin e djeshëm që ka marrë bordi i karburanteve. Pjesa tjetër në rast se çmimi duhet të ulej, duhet të qëndronte të i njëjtë apo duhet të vendosej sa u vendos dje, është pjesë e diskutimeve për të cilën njerëzit kanë të drejtë të ankohen për jo vetëm për sa kohë funksionon bordi, po për sa kohë që çmimet janë të larta dhe të papërballueshme në tregun vendas. Si duket tendenca, do të vazhdojë të ketë një rritje të çmimit? Duket që ka një qëndrueshmëri të çmimit të lëndëve djegëse, sepse tregjet duken më të stabilizuara pas fundit të tetorit dhe pas fillimit të nëntorit. Do me thënë, në rast se do të shohim tregtin e jashtme, do të shohim mënyrën se si janë reguluar tregjet pas presionit që solli lufta Rusi-Ukrainë, shohim që ka një rregullim të strukturës së tregjeve dhe përpasoj edhe çmimet janë stabilizuar. Duke parë këtë ecuri, mendohet që viti 2023 të jetë më i qëndrueshëm dhe për këtë arsye ka edhe po themi fjalia ose citime që bordi i karburanteve mund të shkrihet. Sepse nuk ka më nevojë për të. Arsyeja për të cilën është vendosur të mblidhet bordi dhe të vendosë çmime tavan të karburanteve, gjithmonë është thënë që është vendosur për të mbrojtur qytetarët nga çmimet e larta që mund të vendosin operatorët në treg. Pra për të vendosur një marsh të ulët fitimi për tregtarët e karburanteve. Në rast se një tregtar karburantesh për një litër naftë, po themi që duhet të fitojë mbi këtë litër 30 lek, bordi është mbledhur dhe thotë që për aq kohë sa çmimet janë të larta, ky nuk mund të fitojë më shumë se 15 lek për këtë litër. Dhe për këtë arsye duket dhe ka argumentuar që ka mbrojtur qytetarët dhe bizneset nga çmimet e larta të karburanteve, që nuk kanë prekur vetëm Shqipërinë, por kanë prekur pothuajse gjithë vendet globale. Mirë, po, në gjykatën kushtetuese ka edhe një kërkesë të opozitës për antikushtetuet shmërine këtyre bordeve, mund t'jede kjo arsua që mund të qojnë ndoshta në shkrirjen e ti para se është e drejt jo vetëm me opozitës, por edhe një qytetarit të thjesht që të qojnë në gjykat bordin apo çdo lloj vendimi që del jashtë tregut të lirë. Do me thënë, bordi nuk është e thënë të mblidhen fizikisht 10 antarët e bordit, pasi formula e përcakton në çmimin e karburanteve dhe
mund të ketë sinjalizime nga qoftë nga tregtarët, qoftë nga qeveria, nga dy palët për të ripar çmimin, ndoshta edhe pas çdo dite, por kjo mund të rezultoj pak e bezdisshme në shumë aspekte, sepse çmimi do luhate me 0.5 lek, me 1 lek dhe nuk do kishte ndonjë leverdi. Fakti që ka një vendim në gjykatën kushtetuese, duket se bën bordin më të kujdesshëm për të vendosur çmimet mbi atë formulë për të cilën është ngritur dhe përcaktohen edhe çmimet. Dhe për këtë arsye, vendimin që mund të marrë gjykata kushtetuese, ndoshta mund të jetë i vonë pasi bordi mund të shkrihet para se sa të marrë vendim gjykata. Edhe një pyetje të fundit në Eritan, nuk ka institucione shtetërore që mund të ndikonin në këtë situatë, në vendosjen e një marzhi fitimi, apo për të ndaluar abuzimin, pa u krijuar një bord enkas për këtë çështje? Kjo ishte mënyra për të cilën qeveria vendosi që të mbronte çmimin e karburanteve. Kishte edhe një mënyrë tjetër për të cilën u kërkua nga qytetarët që të ndërhynte në nivelin e taksave. Të hiqte përkohësisht një nga 7 taksat që merren direkt në karburante dhe të konkuronte edhe me çmimet rajonale për çmimin e karburanteve. Vendosi, ndoshta është pa një skemë që na kujton vitet e monizmit, kur çmimet në treg vendoseshin në mënyrë të centralizuar, dhe për këtë arsye ka pasur dhe debat që ky bord nuk duhet të funksionojë. Nga ana tjetër kërkohet që për karburante të vendoset një ent regulator dhe jo bord me pjesëmarrjen e qeverisë. Edhe ky ndoshta mund të rezultojë një vendim efikas, por kjo mund të ndodhë vetëm pasi bordit të shkrihet dhe të tilihet në dorë tregut çmimet e karburanteve në vend. Faleminderit, Eitan. Faleminderit.